i thonë, amë se kjo e a futkot. Kur themi që na tha burimi, amë se kjo palesë se kujti shërben. Kur themi që na dha partia, thonë është zëdhënëse e partisë, mirë është që t'i referohemi asaj çfarë thotë Altin Dumani që drejton SPAK-un që prej dy vitesh. Po, që është burimi zyrtar. Në raportin, në kontaktin që patëm së fundmi me të, kemi 68 procedime penale të regjistruara në 2023-in, vetëm për korrupsion. Në nivellet larta, zyrtarëve. Zyrtare. Dhe këto vinë nga deklarata politike, indicie, kryesisht nga media. Kemi punën që ka bërë në mënyrë individuale oficerët e BKH-s, Byrosë Kombëtare të Hetimit, por edhe burimet të tjera dhe dinamikat e çështjeve janë lidhur me këtë. Kur ne pyetëm se kush janë këto burimet të tjera, ka shumë njerëz të cilët brenda llojit, partive politike, por jo vetëm, janë dhe ata persona, biznesmen, që futen, marrin garanci nga partitë politike që do marrin tendera dhe ndërtime, ku e diun, po të cilët lihen jashtë këtyre aferave dhe janë të gatshëm që të shkojnë në SPAK edhe thonë. Kjo ka ndodhur. Një gjysmë pentito, po bën një gjysmë pentito dhe nxjerrin ato lakrat. Në fakt jo pentit, po hakmarrës, kështu me që se mora un tenderin, po shkoi po. E kthein, po jo, mund ta kenë marr, po mund bëhen aleat, le të themi. Pjesa më e madhe. Pjesa më e madhe janë dekonspirime dhe denoncime që vijnë nga njerëz të cilët kanë kontakte me njerëz qeveritar dhe me zyrtar të lartë shtetëror. Pra, le të themi që SPAK-u Alban, ju bëni një punë shumë të mirë dhe është vërtet për të falenderuar, por në fund fundit opozita këtë detyrë ka, që të denoncoj, ta bombardoj sa më shumë SPAK-un me informacionet të tila, por ajo që ndodhë në SPAK, unë mendoj që Altin Dumani në basë është i vetëm, janë shumë pak Altin Dumana, dhe pjesa tjetër janë persona cilat edhe mund t'jenë në kontakt me politikën, mund t'jenë dhe në presionin e politikës,